Këngë dhe valle popullore, si dhe muzike të Albanit, kanë ndezur atmosferën festive, mbrëmjen e 31 majit në qendrën historike, lagjën e vjetër Muradije në Florë, në një koncert festiv të organizuar nga Bashkia e Florës, me pjesëmarrjen e zërave më të njohur të muzikës popullore dhe jo vetëm, i tituluar Festivali i Luleve, për të simbolizuar çeljen e sezonit turistik, mblodhi pranë vetes me qindra qytetarë, të cilës shijuan performancat e artistëve, por njëkohësisht kënduan dhe kërcyen me ta. Këngëtarët si Montelio Zekaj, Dori Ibroj, Ludmilla Babalëku, Drini Kanani, si dhe Viktor Tahiraj, me këngët e tyre më të mira nga repertori, rëmbyen duart trokitjet e publikut. Festivali i Luleve është zhvilluar mbrëmjen e 31 majt, si dhe do të vazhdoj dhe këtë 1 qershor. Ky festival është një mundësi e shkëlqyer për të shijuar çdo moment të spektaklit të veçantë. Mos e humbisni këtë festë mrekullueshme, e jani edhe sot për të shijuar magjinë e natyrës, tingujt e muzikës, por dhe aromat e freskëta në festivalin e luleve.